paren, do vazhdojmë që të pregatisim ëmbëlsirën. Në këtë mënyrë ëmbëlsira do ketë kohë që të ftohet. Fillimisht, te ina do shtojmë 500 ml qumësht. Ju në qëfë se do një më shumë, do i dyfishoni të gjitha masat që unë për i përdorë. Tani të qumështi do shtojmë sheqer, unë po shtoj 4 lupë gjile, mund të shtoni edhe më tepër ose më pak, gjithmonë si pas shijeve të juaja. Pak aromë vanilje, një pudink me aromë të vaniljes, 37 gram. Përzije mirë dhe vazhdojmë tani në zjarë, që të zije. Në zjarë mesatar, duke përzijer, pa ndërprerë, do presim dërisa pudingu të fiton trashësinë e dëshiruar. Sa të pudingu të fillon të trashet, mbelojmë zjarin. Pudingu valin zeht, do shtojmë një dukë gjele margarinë. Nga zekësia e pudingut, margarina do shkrihet shpejt. Gjithashtu të pudingu do shtoj edhe një lukë qile, sartë kusi, ajk, ose shmant, që do e bën edhe më të mirë kremin. Përzijen edhe një herë të fundit, dhe kremi është gati, e largojnë tani nga zjarit. Tani të kremi, valin zejt, do shtojnë biskuta. Unë po përdor biskuta kështu të vogla dhe i kam zgjedhur sot me shije të çokoladës. Dhe në total do shtoj dikon 180 gram. Nëse nuk mund të gjeni nga të njëjtat, do përdorni biskuta të thjeshta, por dhe i coptoni në copëza në vogla. Dhe tani kështu ëmbëlsirën e pregatitur, valë të nxehtë, unë vez brasë në për gota. Vazhdojmë tani kështu, i mbushim gotat. Nuk ju merë më shumë se 5 minuta kohë, ju garantoj se shija është perfekte, dhe është një ëmbëlsirë lehtë për ta konsumuar gjatë muajit të Ramazanit. Ëmbëlsirat janë gati, unë fitova 4 copë nga këto masa që pregatita, tani do i lë që të ftohen në frigorifer deri para iftarit dhe pastaj do vazhdoj që t'i dekoroj. Në cilin qasht të ëmbëlsirave, unë do shtoj nga pak shlak krim. Nga një biskot, do shtoj këtu. Vi mund të shtoni çokolat, ose mund të shtoni kështu si unë, reçel të pimëve. Në menyn e sotme do pregatis edhe salat, dhe sot kam zgjedhur që të pregatis salatën me karrota, e cila me të vërtet bëhet shumë e shijshme, është e lehtë dhe thjesht për pregatitje dhe shumë ekonomike. Unë po përdor 7 karrota, pak më të mëdha, pasi që karrota duhet t'i fërgojmë, pra do shtiren dhe nuk janë shumë. Fillimisht do vazhdojmë që t'i pastrojmë nga lëvorat. Tani karotat e lara dhe të pastruara mirë, do vazhdojmë që t'i bëjmë në rinjve. Karotat janë gati dhe i kam shtruar direkt edhe në tiganin ku dhe i fërgojmë. Të karotat do vazhdojmë që t'i shtojmë vaj, dikon 3 deri në 4 lugë qile vaj. Në zjarë mesatar, do vazhdojmë që t'i fërgojmë tani karotat, dikon 5 deri në 6 minuta, duke i përzier kështu her pas here që mos të nëngjiten. Tani që janë zbutë të mjaftueshëm karotat, dhe kanë filluar që të skuqen pak, ndalojmë zjarin, dhe i largojmë të një nga zjarë. Do vazhdojmë që të shtojmë kryp. Kryp mund të shtoni si pas shijeve. Unë do shtoj dikon një luk qaj kryp. Të
ne të elem karota që të ftofen dhe kënë 10 për 15 minuta për bërra se të shtojmë kremin. Pa ne që janë ftofur karotat pak, do vazhdojmë që mbrinda të shtojmë sartë kusi, ajk, shmant, pavlak, në vendet të ndryshme thirat me imrat të ndryshme. Do shtojmë njëherë 3 luk gjela dhe do përzijaj. Nëse ka nevoj, do shtojmë edhe pak. Dhe 3 luk gjela sartë kusi janë mjaftueshëm, salata është gati, mund të servoni me njëherë dhe të dekoroni në pjata, ose mund të lini një frigorifer që të ftofet pak. Për t'i dekoruar dhe në vend të pjatave, unë sot do përdor gjethet e lakrës së kuqe, i kam prirë kështu në copza, dhe do vazhdoj që mbrinda të shtoj nga pak nga salata që përgatitëm me karota. Salata tani është gati, e kam shtruar në pjatat e servimit dhe do vazhdoj që ta shtroj tani edhe në tavolinë. Në menyn e sotme të iftarit, gjithashtu do pregadis edhe pilaf. Unë po e bëj të përshtatshme për 4 persona, juve në qofë se ju duhet më tepër, atëherë do i dyfishoni të gjitha masat që unë po i përdor. Të pilafi sonte do shtoj edhe arpa shihrje, në qofë se nuk keni mund t'i lëni anësh, mund t'i zëvendësoni edhe me shiria të thjeshta për supë, por atëherë do shtoni në gjysë më pak, se sa kjo që unë po përdor. Mishë në një jenë më të thellë, unë do shtoj një lukë gjelë gjalbë, dhe në zjarë mesatarë do presë, derisa gjalbi të shkrihet. Ju mund t'a përgatitni me margarinë ose me vaj, ajo gjithmonë mbetet të shira juaj. Të gjalbi i shkrir, të parat do i shtoj arpa shihrjet, dhe unë po përdor një gotë qaj, pra atë shkon për një gotë të madhe me oris, një gotë qaj arpa shihrje. Do i fërgojmë njerë vetëm arpa shihrje për 2 dhere në 3 minuta. Si janë fërguar mirë arpa shihrjet, vazhdojmë brenda shtojmë orizin, orizin e kam lërë dhe kam tharë mirë. E kam lënë që popullojë për 10 minuta. Vazhdojmë tani që të fërgojmë edhe njëherë bashkë edhe për 2-3 minuta tjera në zjarë me fratarë. Vazhdojmë kryp një lukë kafeje, aqë është një tueshëm, fërzije që krypa të futet në brenda të orizin. Vazhdojmë të shtojmë ujin. Për një gotë oriz, duhet një gotë e gjysë ujë, dhe gjysëm gotë e tjetër për arpa shihrjet. Pra në qofë se nuk keni shtuar arpa shihrje, do shtoni për një gotë oriz, një gotë e gjysë ujë, unë do shtoj 2 gota, dhe të shumë e pasë gotë. Që përdojsh në gjatë pregaditje sa pilafit, është i ftoft, akull, unë gjithmonë e bëjnë e këtë mënyrë. Tani kështu, në zjarin mesatar, do presim, derisa uji të fillon që të vlon, nuk e mbulojmë me njëherë me kapak pilafin. Momenti që shohim kështu që uji ka filluar që të vlon, ndalojmë zjarin tani në më të ultën. Mbulojmë me kapak dhe vazhdojmë kështu në zjarë të ullet, e zjejmë pilafin për 15 minut. Menyn e sonte me të iftarit, do pregatis fileta pule. Dhe si që thash që në fillim të videos, unë këtë menu po e bëjt e përshtachme për 4 persona, ju mund të pregatitni aqë sa keni nevoj. Këtu kam përgati 4 fileta pule, filetat e pules do i lë kështu si janë, nuk do i shtyp dhe nuk do i prej, do i lë kështu të tëra. Doj që të bëjt disa vija këtu të mishi pules, ma onë të një thiket e sprejt. Ma onë të një thiket e sprejt, do sigurohemi që do i bëjmë vija të thila, që pasi të fërgohet mishi të shifan. Vazhdojmë që mishin e pules ta marinojmë, dhe si që dini më zakonisht në të gjitha gatimet e mia me mish, preferoj që ta përdor euro zaqin qili, erëzën e cila me përtejt ju jep një shije fantastike të gjitha lojeve të mishrave. Do vazhdojmë të shtojnë nga pak shtu në si cilën pjesë të mishit, qofë se nuk keni dhe i përdorni erëzat e juaja që i përdorni zakonisht. Një filetat e pules do shtoj hudër, por unë preferoj të përdor huder plukur, kështu në këtë mënyrë. Në
Vazhdojmë tani që ta kryposim dhe unë po përdor këtë krypën e re nga izvor e përzier me irza dhe me piper të zi. Me të vërtet, yjet të qije të mirë të gjitha fshimeve. Në qoftë se nuk keni, atëherë do shtoni piper të zi dhe kryp të përzier me pak origano. Në një tigan me zjarë mesatar, do shtojmë pak vaj, të kumë prafërsisht 2-3 lukë gjile, dhe do prisim deri sa vaj të nxehet. Pasi të sigurohemi që vaj është nxehur mjaftueshëm, fililat e pulës do vazhdojmë që t'i fërkojmë, por do i shtrojmë njëherë nga ana që i kemi prirë, kështu me këtë mënyrë. Fërkojmë në të dy anët nga 3-4 minuta, derisa filetat e pulës të jenë fërguar mirë. Të njëjtin tigan, aq vaj sa kam mbetur, do vazhdoj që të shtoj një qep të prerë kështu në sobza më të njëjta. Pasi që qepa është fërguar, brenda të shtojmë 200 gram këpurdha, unë përdor këpurdha të konzervuara, mund të përdorni edhe këpurdha të freskëta. Unë përshtoj edhe disa domate sherry, në total përdor 5 copa të prera kështu në gjys, mund të përdorni edhe domate të thjeshta, ti prejni në copza më të vogla. Një me një herë këtu dështoj ujë dështoj 200 ml. Salc kose dështoj 2 lukë gjele. Dhe 200 ml krem pana për gatim. Do shtoj edhe pak spinaq dikon 50 gram të coptuar, për të dhëm pak ngjyrë edhe shije më të mirë. Dhe tani, brenda do i rikthejmë filetat e pulës që i pregatitëm. Vazhdojmë tani që të zijejmë në zjarë mesatar për dikon 10 minuta, por përmbi të imbulojmë në kapak. Pas dikon 17-18 minutave, gjella është gati, gjithçka kemi gati, vazhdojmë tani që t'i servojmë të gjitha në tavolinë, dhe përgatitja kësaj menyje nuk ju merr më shumë se një orë. Shpresoj se do ju pëlqej edhe kjo menyje iftarit, e lehtë dhe e thjeshtë për përgatitje. Ju dëshiroj agjërim të lehtë dhe të pranuar, deri në recetat e radhës. Mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miq.